Në ditën kombëtare të Serbisë, ambasadori serb vlerësoi marrëdhëniet mes Shqipërisë duke i cilësuar tejet pozitive. Madje ai nënvizoi rëndësinë e mini Schengenit dhe të stabilitetit në rajon. Në ceremoni ku morën pjesë presidenti Ilir Meta, personalitetet e larta të politikës dhe të medias, u nënvizua forcimi i mëtejshëm i bashkëpunimit. Unë jam shumë i lumtur për përmirësimin e marrëdhënies midis Serbisë dhe Shqipërisë. Bazuar në eksperiencë ime, brenda 5 vjetë i fundit, kemi bërë ma shumë si për 50 vjetë për para. Dhe mendoj populli serbe dhe populli shqiptar si populli maj mal në rajon, ne kemi edhe përgjësi për stabiliteti edhe për zhvillimi i rajonit. Ndasit mes Shqipërisë dhe Serbisë, presidenti Meta i krahasoi me ndasit mes ti dhe bashkëshortes së ti, kryetare së LSI-s Monika Kryemadhi. Pavarësisht nga dallimet që mund të kemi mes dy vendeve tona, duhet të kemi parasysh se edhe ne brenda një familje kemi shumë dallime, por askush nuk e di se sa shumë ndryshime kam unë dhe bashkëshortja ime. Pavarësisht kësaj, ne duhet të kemi të qartë se i dashur vëllazarit, shtetet tona vuan nga i njëjti kërcënim, nga të rinë tanë, për shkak të progresit nga dalt, konflikteve dhe të mësuarit keq të historisë sonë. Kështu ata kërkojnë një zgjidhje, progres më të shpejt dhe shpres për të ardhmen e tyre. Në fund të fjales, Meta dhe Zaric vlerësuan rëndësinë e vijimësisë së bashkëpunimit dhe marrëdhënieve mes dy vendeve.